Startupet shqiptare do të përballen në ring. Qendra shqiptare për një zhvillim të qëndrueshëm sjell në Shqipëri patentën ndërkombëtare Get in the Ring, event që zhvillohet në rreth 200 vende të botës. Të gjithë ata që kanë një ide inovatore për të bërë biznes do të kenë mundësinë të garojnë me njëri tjetrin në një arenë të madhe. Konkursi do të sjellë rreth 100 startupe shqiptare, të cilët do të ekspozojnë konceptet e tyre në një nivel ndërkombëtar. Ne presim të kemi ide nga të shumë fusha, siç janë ato të fintech, turizëm, agrikulturë, e-commerce etj. Startup ka përqind për të ndryshuar lojën në fushën e biznesit. Pikërisht për këtë arsye, konkursi kombëtar synon të zbulojë talente dhe idet për biznes në Shqipëri. Është një ndër eventet më të mëdha, por jo vetëm në Shqipëri, ne e shohim këtë në nivel global, sepse startupet në fund fare do shkojnë atje për të prezantuar Shqipërinë dhe idetë të tyre në një treg global. Për kompaninë Titan Albania që mbështet këtë projekt, synimi është mbështetja e të rinjve në nisma që shërbejnë klimës së biznesit në vend. Ky partneritet vjen në vim të përpjekjeve dhe iniciativave tona disa vjeçare për të integruar ESG-t në operacionet tona industriale, për të promovuar ato si kurse dhe konceptin e qëndrueshmërisë dhe inovacionit në sektorin privat, dhe në njëjtën kohë për të krijuar mundësinë e një platforme ku të rinjt mund të përqafojnë krahas krimtarisë edhe qëndrueshmërinë si gulf themelit të supermarketit privat. Inovacioni është një hapësirë pafund sepse kemi të bëjmë me diçka të re dhe të panjohur. Po kur inovacioni sillet në mënyrë të përgjegjshme, me ndjeshmërisë të lartë sociale, mjedisore e transparente, për sa i përket rrisqeve dhe oportuniteteve që i takojnë asaj, atëherë kemi të bëjmë me një startup e cila ka gjetur kohën edhe e hapësirën e dur për të zhvilluar më tej. Aplikimet që kanë nisur vijojnë online deri në datën 23 maj, ndërsa përballja finale me startupeve do të mbahet mbrëmje 28 maj tek Teatri Eksperimental. Unë i bëj thirrje të gjithë startupeve që të aplikojnë, duke qenë se ata do të kenë mundësi ekspozimi, mundësi investimi dhe një shikueshmëri të lartë të ideve të tyre. Për posë saj, kemi rezervuar një surpriza, nuk është ata do jemi vetëm pjesë e penit final, por do kemi edhe disa fazat e tjere para përgatitore, që startupet mund të mësojnë, të takojnë mentor, të takojnë investitor të mundshëm dhe të jenë pjesë e një rjeti global.